Përshëndetje zonja dhe zotri, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Klan Maqedoni. Pas bllokimit të kuvendit nuk përjashtohet mundësia që VMRO DPMN të organizojë dhe protesta. Kështu paralajmëroi lideri i kësaj partie Hristian Mickoski, duke shtuar se hapat e ardhshëm do të konstatohen në mbledhjen e komitetit ekzekutiv të partisë. Ndërkohë kryeministri Kovacevski, duke përsëritur se vendit nuk i duhen zgjedhje të reja të parakoshme, u bëri thirrje deputetëve të opozitës të jenë konstruktiv në kohë krizash. Kryeministri Kovacevski të caktoi takim liderësh dhe këtë vjeshtë të akordoje data për zgjedhje të parakoshme parlamentare, vazhdonte të insistoi kreu i VMRO DPMN-s Hristian Mickoski, duke përsëritur se zgjedhjet janë e vetmja mënyrë për dalje nga kriza. Në mbrëmje mblidhen organet partiake, kurse në tavolinë janë të gjitha opsionet, përfshirë edhe protesta, thot Mickoski, duke u shprehur i prerë se nuk do të ketë braktisje të kuvendit. Thirrje jemi duke bërë tashmë disa muaj dhe përgatitemi që të mos ketë provokime, kontaminime. Kemi plane, shkojmë hap pas hapi, por gjithçka është në tryez. Vetëm jo braktisja e kuvendit. Këtë kënaqësi nuk do ta ketë kjo qeveri. Ta lëshojmë kuvendin që ata të munden nga ligji për marihuanë këtej të kalojnë gjithçka. Kryeministri Dimitar Kovacevski vlerëson se VMRO DPMN-ja vepron gabimisht me bllokimin e kuvendit dhe paralajmërimet për protesta. Ai tha se vendin e pret një dimër i vështirë, kurse ka kërkuar nga deputetët e opozitës që të jenë konstruktiv. Vlerësoj se kjo është qasje absolutisht e gabueshme në kushtet e tilla të krizës në Evropë. Qasja e VMRO DPMN-s është personale, politike, me qëllim që të sigurojnë pozicione brenda partiake. Na pret një dimër i vështirë. Qeveria punon që çmimet mos të jenë të larta. Bëjmë ribalancin e buxhetit. Bëj thirrje që deputetët të jenë në nivelin e pargjegjësisë. Kreu i VMRO DPMN-s Hristian Mickoski ka kërkuar reagimin e ndërkombëtarëve rreth rastit me kryeparlamentarin Tala Xhaferi, duke thënë se një interpelancë kundër tij nuk do të kishte sukses. Do të ndrojmë temën e informacionit. Në periudhën e ardhshme, Komisioni për Sëmundje Infektive do të bëjë simulimin për përgatitje nëse paraqitet valja e 5 e koronavirusit. Autoritetet e shëndetësisë do të bëjnë planifikimin e përballjes me mjekimin e pacientëve me komplikime post-Covid. Komisioni për sëmundje infektive do të bëjë simulim se si do të veprojnë institucionet shëndetësore dhe qytetarët nëse vendi ka plotë nga vala e 5 e COVID-19. Këtë e paralajmëroi ministri i shëndetësisë Bekim Sali, po ashtu do të hapet edhe reparti veçantë për mjekimin e pacientëve me post-Covid komplikime. Ministri Sali tha se për momentin situata epidemiologjike është stabile, por shifrat e infektimeve në baza ditore nuk lejojnë që të hiqen të rësisht masat për mbrojtjen nga COVID-19. Se do të ka dobiva me se këtë nevë në broj kjo? Për derisa kemi prej 80 dheri në 90 rastë të reja me COVID-19, mendoj që këto masa që i kemi duhet të mbeten. Edhepse 99% prej masave i kemi shfrytzuar. Situata është stabile, për çdo ditë kemi numër të njëjtë infektimeve. Tash për tash është e qetë dhe nuk kemi ndonjë alarm që të paralajmërohet në të ardhmen. Autoritetet e shëndetësisë në Maqedoninë e Veriut njoftojnë se brenda 3 ditëve të fundit, nga 13 deri më 15 maj, janë regjistruar 176 raste të reja me COVID-19. Gjatë kësaj periudhe, shënon edhe 2 viktima dhe 275 pacientë të shëruar. Për momentin shënon 533 raste aktive me COVID-19, kurse në 9 qytete të vendit nuk ka asnjë rast aktiv. Dyshe që nga fillimi e epidemisë në Maqedoninë e Veriut janë diagnostifikuar 310.859 infektime, mbi 301.000 të shëruar dhe 9.291 viktima si pasojë e komplikimeve nga COVID-19. Prokuroria publike ka identifikuar përgjegjësi penale me rastin e zjarrit në spitalin modular në Tetov, kur me 8 shtator të vitit të kaluar humbën jetën 14 persona. Prokuroria publike ka konfirmuar për Klan Maqedoni se ka akt akuz për rastin e zjarrit në spitalin modular në Tetov, ku humbën jetën 14 persona. Nga prokuroria nuk kanë bërë të ditur detaje më të holësishme se për kë saktësisht bëhet fjalë dhe kush janë të dyshuarit, pasi thanë se ajo nuk mund të dihet në këtë fazë të procedurës. Është identifikuar përgjegjësi penale për lëndën dhe në rjedh është vendimi i prokurorisë së lartë. Sa po të miratohet, opinioni më njëherë do të njoftohet për detajet.
Ndërkohë, prokurori Lubomir Jovevski deklaroi për televizionin 24 se kompleksiteti lëndës kërkon kohë dhe se këto ditë do të ngritet akta akuz. Nuk mund të thuhet se kabloja është fajtore dhe se askush nuk do të përgjigjet. Është e njohur në opinion se prokuroria është duke zhvilluar procedurë për këtë rast. Duhet të kuptoni se bëhet fjalë për tragjedi shumë të madhe, për shumë jetë të humur të qytetarve. Se prokuroria ndërmer shumë veprime, janë dëgjuar më shumë se 40 dëshmitarë. Më tej shtator të vitit të kaluar shpërtheu zjarr në spitalin modular të Detovës që përfshiu gjithë objektin. Sipas uje këtij zjarri, humbën jetën 14 persona. Në hetimet në lidhje me këtë rast gjatë të njëjtit muaj morën pjesë edhe ekspertë dhe hetues nga Policia Kriminalistike Federale nga Gjermania. Raporti i tyre prej 7 faqeve në Prokurorinë Themelore Publike ka arritur më 14 janar. Prokuroria në tetor të vitit 2021 njoftoi se sipas ekspertizës së MPB-s, zjarri në spitalin modular ka qenë pasojë e kablos vazhduese të ndesur, në të cilën ka qenë i kyçur aparati për reanimacion, një mbushës telefoni dhe një pajisje tjetër. Do të mbesim në shëndetësi, në klinikën universitare për radiologji dhe onkologji, mjekohen pacient me sëmundje të rënda që fatmirësisht si ston drejtuesit e klinikës, 80% janë të moshës mbi 60 vjeç. Rritja e sëmundjeve malinje prej 3.6 në nivel europian ka të bëjë edhe me vendin ton. Autoritetet sigurojnë se s'ka listë pritje të pacientëve për rrezatim. Një i punësuar në klinikën e onkologjisë ndalon të kalimin e pacientëve pranë klinikës ku Ministria e Shëndetësisë së bashku me këtë klinik organizuan promovim të aparaturës së re për shërimin e pacientëve me kancer. Pas reagimit të medjave, drejtori dha urdhër të lëshojnë pacientët. Ministri i Shëndetësisë Bekim Sali tha se pritje të pacientëve në onkologji nuk ka, të gjithë pacientët shërbejnë me caktim të një termini. Është klinika e vetme në të cilën nuk ka listë të pritjes, çdo pacient i cili ka nevojë për shërbim në këtë klinik cakton terminin dhe fillon me trajtimin. Drejtori i klinikës universitare për radioterapi dhe onkologji Nikola Vasev tha se pacientja më e re që është trajtuar në këtë klinik është 22 vjeçare, ndërsa mbi 80% të pacientëve janë mbi 60 vjeç. Pacientja më e re që është trajtuar në onkologji ka 22 vjet, ndërsa shumica e pacientëve, gjithësisht 80% janë prej 60 deri 70 vjeç. Më pak pacient ka prej moshës 40 deri më 50 vjeçe, për fat të mirë. Te ne pacient vinë vetëm në kimioterapi. Ndryshe në klinikën universitare të radioterapisë dhe onkologjisë është vënë në funksion aparat i ri linear i tipit Varian i cili ofron mundësinë për radioterapi precize dhe efektive. Aparati tashmë është funksional dhe i disponueshëm për pacientët. Siguron sukses të madh në trajtimin e kancerit. Në qendrën e policisë Gjorçe Petrov në kazermën Ilinden dhe në ambasadë me ndihmën e ambasadës së SBA-ve është realizuar stërvitja operativo-taktike nga ana e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Stërvitja operativo-taktike realizuar në qendrën policore, kurse pjesa e dytë në ambasadën amerikane kishte për qëllim rendin dhe qetësinë publike, demonstrata të dhunshme, kurse ambasadori amerikane Kate Mary Burns ka marrë pjesë aktive në pjesën praktike të stërvitjes, që ishte realizuar në disa faza përmes aksionit të koordinuar të personelit përgjegjës për sigurimin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe njësive speciale antiterroriste Tigrat dhe disa njësive të tjera pranë Ministrisë së Punëve të Brendshme. Stërvitja kishte të bënte me sulmin e karvaneve, demonstrata të dhunshme, situata të jashtëzakonshme, bastisje dhe kontrolli hapësirës së ambasadës, evakuimi i ambasadorit dhe personelit dhe dhënia ndihmës së parë. Një pjesë e kësaj stërvitje është mbajtur edhe në kazermën Ilinde. Çmimi i energjisë elektrike në bursat europiane rritet dhe kjo rritje pritet që të pasqyrohet edhe në çmimin e tregut vendas.
Me fuqin e përdorim të 3 ose 4 blok tarifave, pritet të kontrollohet harxhimi i rrymës elektrike në anëvisërinë të ardhmen. Në periudhën të tarifës së shtrenjtë, por edhe gjatë asaj të lirë. Ky ndryshim i madh i sistemit të tarifave, sipas kryetarit të Komisionit Rregullator, për momentin po projektohet mendimin e ekspertëve nga Fakulteti Elektroteknik në Shkup, por edhe sipas përvojave nga vendet fqinje. Përvojat nga rajoni tregojnë se ne do të jemi vendi i parë që do të fusë përdorimin e bloqeve vetëm për tarifën e shtrejt, sepse konsiderojmë se tarifa e lirë duhet të mbetet pa kufizime dhe anëvisrit të shfrytëzojnë, sepse kjo i përshtatet edhe sistemi ton elektroenergetik. Si ilustrim për jo racionalitet në harxhimin e rrymës në kohë krize, Bislimovski theksoi se 17 anëvisëri në vend të harxhojnë 10% të konsumit të përditshëm të anëvisërisë ose 330 milion kilovat në orë. Nuk jemi kundër që të harxhojnë. Do të harxhojnë sa të dëshirojnë. Por ata anëvisëri me konsum enorm do të paguajnë çmimin afërsisht sa çmimin e tregut. Në lidhje me çmimet e energjisë elektrike, jo vetëm në bursat rajonale, por edhe ato bursa të tjera evropiane, nuk jam optimist se do të ketë ulje të çmimit në 200 euro për 1 megawatt për orë, dhe kjo do t'ju bëjë presion serioz edhe kompanive maqedonase, të cilat janë në tregun e lirë të energjisë elektrike. Si situata me energjinë elektrike është e tensionuar, flet edhe fakti që pothuajse të gjitha kompanitë në këtë sektor, Ekonomia Maqedonisë së Veriut, EVN Home, Elektrodistribucioni, janë në humbje, siç tha Bislimovski. Relaksim premton trend i ri vendosjes së sistemeve fotovoltaike. Në çatit e kompanive dhe për këtë arsye për momentin janë dhënë mbi 30 leje, ndërsa në muaj që vin, ky numër pothuajse do të dyfyshohet. Përmes projektit EU for Youth, autoritetet synojnë dy reforma në një. Në fokus mbetet arsimimi dhe punësimi të rinjve. Maqedonia e Veriut është shteti i parë jo antar i BE-s që ka krijuar skema të garancisë për të rinj, për të adresuar punësimin dhe nënpunësimin që i imponohen shoqërisë. Në vitin 2020 janë themeluar 3 shkollat e mesme shtetërore si qendra rajonale për arsimin profesional, me qëllim që të ofrojnë arsim të cilësisë së lartë dhe për të mundësuar të rinjve të hyjnë në tregun e punës me kualifikime përkatëse. Titulli i programit është Bashkimi Evropian për të rinjt dhe me këto programe kemi dy reforma në një. Për Ministrinë e Arsimit është krijimi i 3 qendrave rajonale, ndërsa për Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale dhe Agjencia për Punësim është programi i implementimit për garancinë e të rinjëve. Duke ndjekur modelin evropian, projekti EU for Youth ka për qëllim të ofrojë të rinjve që nuk janë në punësim një ofertë punësimi, arsimimi dhe trajnimi të vazhdueshëm brenda 4 muajve pasi të mbeten të papunë. Gjimnazistëve u është afruar për zgjedhja për degën e të cilën ata duhet të orientohen në studime e për t'u bërë më të lehtë zgjedhjen e drejtimeve atyre. Drejtues të Universitetit Nëna Tereza prezantuan në shkollën e mesme të qytetit të Shkupit Saraj. Në prag të përmbylljes së vitit shkollor, maturantëve ju është afruar përzgjedhja për degën në të cilën ata duhet të orientohen në studime. E për t'u bërë më të lehtë zgjedhjen e drejtimeve atyre që janë në hamendje, drejtues të Universitetit Nën Tereza vizituan shkollën e mesme të qytetit të Shkupit Saraj. Para nxënësve prezantuan drejtime që ofron Universiteti Nën Tereza dhe mundësi që kanë maturantët për të zgjedhur drejtime deficitare. Prorektori Bujamin Bela tregoi strukturën organizative të 5 fakulteteve dhe drejtimeve deficitare ku ka mungesë të studentëve. Në përgjithësi, Universiteti Nën Tereza ofron ka në strukturën organizative të saj 5 fakultete dhe dikon mbi 30 drejtime studimore të cilat do t'jenë në më thonë në përgjede, ndërta është fakulteti teknik i cili në vete përmban ekonominë aplikuar në ndërmarsi, menajment industrial, sistemet elektroenergetike, mekatronikën, thonë transportin, janë disa drejtime të cilat janë mjaft deficitare dhe në munges për shoqërinë në përgjithësi e po në veçanti për shoqërinë shqiptare. Jemi pranë shkollës së mesme të qytetit të Shkupit Saraj, me që është edhe pragu i fundit të vitit shkollor, maturantëve i është afruar afati regjistrimeve në fakultete. Sot kemi ardhur për t'i pyetur maturantët se çfarë kanë vendosur të studiojnë dhe si arritën t'i bëjnë ato përzgjedhje. Jam maturant i shkollës së mesme të qytetit të Shkupit Saraj. Kam vendosur si drejtim të ardhshëm ta zgjedh në fakultet, ta zgjedh inxhinier softwareik, do të thënë këtë drejtim dhe si shkak ka qenë, do të thënë gjithmonë aftësitë mia në matematikë.
Unë mendoj që në të ardhmen kam me fillu që të studioj për menaxheres, ndoshta tek Universiteti Evropës Juglindore. Po, mendoj, pasi që edhe është një universitet që edhe bën vetë punësimin në atë fakultet, edhe mendoj që të ketë edhe punësime, sepse ndoshta nuk ka edhe shumë menaxhere në vendin tonë. Sa kaq, nesër në sheshin Skënderbeu në Shkup, do të mbahet promovimi i të gjitha drejtimeve që ofron Universitetin Nën Tereza. Do të mbesim edhe pak minuta në temën e arsimit. Marrveshja përfundimtare me Sindikatës Arsimit, Shkencës dhe Kulturës dhe Ministrisë Arsimit pritet të finalizohet nesër. Nga sindikata njoftojnë se nesër do të mbajnë takim me qeverinë dhe Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale, ku do të finalizohen të gjitha çështjet e hapura midis tyre, si ato për marrëveshjet kolektive, ashtu edhe për rritjen e përqindjes së pagave, dhe më pas do të dalin me një konferencë për media ku do të kumtohet marrëveshja zyrtare arritur nga të dyja palët. Jo zyrtarisht mësohet se palët janë dakorduar për rritjen e pagave prej 12%, ndërsa kujtojmë që dje mbaroi afati i kohor prej 20 ditëve, me çka Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Sindikata e Arsimit duhet të arrinin marrëveshje për çështjet e hapura midis tyre. Pas iniciimit të Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale që negociatat të zhvilloheshin në mënyrë paqësore, Sashk vendosi që grevën e nisur më 11 prill ta pezulloj me datë 28 prill. Qeveria e Kosovës ka shtuar të hënën sanksionet kundër Rusisë në përputhje me sanksionet e vendosura nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Kosova i ka vënë sanksione të reja Federatës Ruse dhe Bjelorusis në raport me situatën në Ukrajinë. Në mbledhjen e qeverisë ku u aprovuan këto sanksione, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi bëri të ditur se sanksionet e reja po vendosen në vijim me Shëban dhe Bëjn. Qeveria vendosi sanksione edhe ndaj grupit Wanger, entitet ushtarak privat i pa inkorporuar me bazë në Rusi. Këto sanksione synojnë të rrisin presionin mbi qeverinë dhe ekonominë ruse dhe të kufizojnë burimet e Kremlinit për agresionin ushtarak ndaj Ukrainës. Bislimi e cilësoi hap të rëndësishëm vendimin e Kosovës për të aplikuar për në Këshillin e Evropës. Tha se ky veprim është ndërmarrë në koordinim me miqtë e Kosovës. Pas antarësimit, qytetarët tonë do të kenë edhe një instancë evropiane për të adresuar çështjet e tyre. E kjo do të jetë në të mirë të tyre dhe drejt për drejt do të kenë ndikim në funksionimin e gjyqësorit në vend. Përfaqësues të institucioneve të Kosovës janë optimistë se të gjitha vendet anëtare të Këshillit të Evropës, të cilat e njohin Kosovën, do ta mbështesin atë në këtë proces. Lirta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. E për fund do të flasim për sportin me ndeshjet e javës së 33, edhe zyrtarisht u mbyll edicioni 30 i kampionatit të futbolit vendor në ligën e parë. Të ndjekim storin e përgatitur nga kolegu Shaban Sinani. Federata e futbollit të Maqedonisë së Veriut të diellën pas përfundimit të kampionatit zyrtarisht dorëzoi trofeun ekipit kampion FC Shkupit. Mua është kënaqësi që gjithçka kaloi në rregull, Shkupi u bë sot kampion, i dëshiroj shumë sukses në të ardhmen. Kryetari i komunës së Çajirit, Visar Ganiu, u shpreh se Shkupi nuk është vetëm i Çajirit, por i gjithë Shkupit. Ekipi i Shkupit është në territor të komunës Çajirit, po është klub i krejt qytetit. Urime, domethënë, për këtë kampionat. Titulla e katërt me rend, është kënaqësi, është nder, por edhe një pritje pas 20 vjetëve, domethënë, e kthejmë titullin e kampionit këtu tek ne. Edhe futbolistët e Shkupit nuk mund të fshehnin ngazimin. Jam shumë i lumtur, edhe jam i lumtur se jam pjesë e kësaj historie, edhe nuk ka pushim sonde. Nuk ka pushim, festojmë. Odlisht, ka gjithashtu svoj titullë, nema pala vrëqusu. Se na dhe jam deka, i përna taka që përdojshme së odlisht një spes. Preubo, preubo, ve kemi e treta taka dhe prekrasnë. Si na vikë të shampionskë. Da, ma së Shkupi e dosta ubo qusu, da, i posë dolgo vreme taka dhe sites me strekni, se na dhe vam kebis në ata kujtë. Shkupi si kampion i Maqedonisë së Veriut do të prezantoj vendin në garat e Ligës e Kampionëve. Akademia Pandev dhe Shkendia do të garojnë në Ligën e Konferencës. Ekipi tjetër në garat evropiane do të mësohet pas ndeshjes finale të kupës Makedonia Gjorgje Petrov dhe Sileksi. Si pas informatave jo zyrtare, Maqedonia Veriut në këtë edicion mund të ketë edhe një përfaqësues plus në Ligën e Konferencës si pasoj e përjashtimit e ekipeve ruse dhe atyre bielëruse, shkaku i luftës kundër Ukrainës.
Skopje dhe Tikveshi do të mendohen që me ndeshjen e balotazhit të ruajnë statusin e antarit të ligës së parë në përballjen me Voska Sportin, gjegjësisht Bellasicën me 22 maj. Nga liga largohen Boreci dhe Pelisteri, ndërsa antarë të ri janë Pobeda e Prilepit dhe Sileksi i Kratovës. Dhe shu shikues, tu shënë në fundin kjo edicion informativ, unë ju falenderoj për vëmendjen, ndërsa bashkë do të shihemi sërish në orën 23. Deri atëherë, bashkë miru pafshim.